E kemi thënë tashmë që e diela i përket Kiara Titos, sot ishte puntata e 7 emisionit Fan Club dhe Kiara si gjithmonë ka shkëlqyer e veshur me një fustan të zi dhe buzët e kuqe. Kiara Titos sot ishte një klasë i vërtetë dhe ne juftojmë të ndiqni këtë pamje.